أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مدفرتيت فالدريمي إتقن فتم الله عز وجل أتايا فالدريم ذا بريتي فاليا دن دين كركوين أتا تتسيرين الله عز وجل إكاول سور نكاسة كشتهون e ate që Allahu e ka humbur nuk ka se kush ta udhëzoj. Dëshmoj dhe deklaroj që vetëm Allahu i vetmi dhe pashok është ai që e meriton adhurimin, dhe se Muhammedi alayhi salatu wassalam është rob dhe i dërguari Allahut azza wa jalla. Thot Allahu azza wa jall në Kur'anin Karim: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيوة تزيلت كني بسوار فريك صغني الله يفريك تبرتين ذا مصدس نندرش فتم ساتك جن مسلمان. جيتشتوت الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وينيرز friksohuni Allahut Azza wa Jall, krijuesit tuaj, i cili ju kroi ju nga një vetvete e vetme, Ademi alayhi salamu, dhe prej ti krijoi bashkëshortën e ti Hawa, dhe prej atyre të dyve krijoi shumë burra e gra. Friksohuni Allahut me emrin e të cilit ju përbetoheni, dhe ruani lidhjet tuaja farefisnore, se me të vërtet Allahu është mbi ju mbi këqyrës. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويتسلت كني بسوار فريكسهني الله رفليسني فيالت دريتا jo mundëson ju Allahu Azza wa Jall të veproni vepra të mira, e kush i bindet Allahut dhe të dërguar të ti, me të vërtet që ka fituar një fitore të madhe. Amma ba'du, fa inna asdaq al hadithi kitabullah wa khairu al hadi هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. في عالم أمير أشياء الله أوزين ما يمير أشت أوزين محمد صلى الله عليه وسلم
dhe veprat më të këqija janë risit në fe. Çdo risi është bid'a dhe çdo bid'a është dalale, humbje dhe çdo humbje është në zjarr. Ibadallah, robët e Allahut, Allahu subhanahu wa ta'ala në ka urdëruar në Kur'anin Kerim, kul in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni. Thuaj o Muhammed, nëse ju më të vërtet e doni Allahun, atëherë më pasoni mua. Pasimi Rasuli sallallahu alaihi wasallam s'është vetëm në deklarata, por duhet t'i pasojnë këto deklarata vepra, vepra të cilat janë të ndriçuara me udhëzimin nga Allahu subhanahu wa ta'ala dhe Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Rasuli alaihi salatu wasallam ka parlemruar për rrezikun e fitneve, devijimeve, sidomos në pjesën e fundit të ummetit. Akhwaf ma akhafu ala ummeti fi akhiriha al a'immatu al mudillun. Më shumë frikë që kam për ummetin tim në fundin e ti ummeti, para se të vi qasti i fundit, el e immetul mudillun, prisit imam larët, el e imme imam, ose në fe, ose në pushtet. Për pushtetin, kjo është tem tjetër për të cilën duam të flasim, është pushteti i fes. El e immetul mudillun, prisit të cilët janë të humbur dhe ju humbin të tjerët. Rasuli alaihi salatu wa salam gjithashtu thot, akhwaf ma akhafu alaikum kulle munafikin alim el lisani. Më shumë që kam frikë për ju është gjdo munafik, hipokrit, i cili flet mirë me gjuhën e ti, flet mirë, shprehet qartë, ka reputacion tek shoqëria islame. Këta njerëz të cilët pretendojnë se zotrojnë diçka nga dija fetare, mendojnë se gjithashtu kanë të drejtë të bëjnë ligje të reja në islam për hatrin e kësaj shoqërie apo për hatrin e propagandës islame. Ta'isu, wallahi, ta'isu. Janë të poshtruar, pasha Allahun, janë të poshtruar edhe të dështuar këta njerëz që ulen dhe bëjnë takime me femra të shveshura edhe imorale, prise në kufër dhe dalal, ulen dhe bisedojnë për fen e Allahut, e bëjnë fjallën e Allahut më udhja gjedelin, e bëjnë fjallën e Allahut tem debati, eksiston apo jo. Innehum ala dalale, këto janë në humbje, këto kanë dyshim fi kulubihim rajbun, në zemrat e tyre ka dyshime, zemrat e tyre kanë gëlltitur dalalin, humbjen, devijimin dhe bidatin. Duhet xhamati islam të bëj kujdes nga këto shejatin të cilët udhëheqin njerëzit në bidate dhe devijime duke mos e kuptuar, duke shfrytzuar emrin e dijes apo dhe duke shfrytzuar në keqkuptim argumente fetare. Rasuli alaihi salatu wassalam tregon në një hadith se ditën e gjykimit disa njerëz të cilët afrohen për të pirë tek lumi që i ka premtuar Allahu subhanahu wa ta'ala largohen nga melaikët. Thërët Rasuli alaihi salatu wassalam duke thënë, innahum ummeti, janë
pjesë e umetit tim. I përgjigjen Rasulit sallallahu alaihi wasallam, duke i thënë innahum mashaw qahqara, ata kanë ecur prapa, nuk kanë ecur ashtu siç duhet, nuk kanë ecur të ulzuar. Innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, ti nuk e din se çfarë risish kanë bër pas teje. Fa yaqulu suhqan suhqan suhqan, larg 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 për njerëzit e devijuar. Nuk ka nevojë Islami të shfaqësohet në për televizion për të treguar se Islami është feja bashkohore. S'ka nevojë Islami të ulemi dhe të flasim me njerëzit e prish dhe me imoral, të flasim me ateist, të flasim me njerëz që nuk respektojnë dhe nuk kanë asnjë lloj respekti dhe besimi për fen ton, kurse si nuk mund të ulemi me ta. Aq më shumë nëse ata të cilët ulen me ta janë femra të shveshura, femra të cilat janë të ndyra në edukatin, në edukatën e tyre dhe duke ndyrësira e tyre në veshjen e tyre. Këta njerëz, këta hoxhallar në thojsa se janë eçhel nas, janë njerëzit më ignorant, sepse kanë ignorancë të dyfish, e din të vërtetën dhe bëjnë të kundërtën. Ndryshe është ai që nuk e din të vërtetën dhe bie preh e ignorancës së tij. Ndërsa këta njerëz bin preh e egoit të tyre, bin preh të egos të tyre. Kjo puna kur ulen disa hoxhallar të devijuar, mashtrojnë vetveten dhe popullin. Wa yahsabuna annahum muhtadun, dhe mendojnë se janë të ulzuar, ulen me femra të shveshura për të folur për fen e Allahut. Çdo ditë ta njerëz zhytën në devijimin e tyre. Çdo ditë këta njerëz zhytën në dalalin e tyre. Wailun lahum, mjerim, mjerim për ta.